Përshëndetje shikues të nderuar, mirë se erdhët ju në rubrikën Diaspora Threat në programin Ora 7, mirë po në lojën e madhe shpërblyese të Nimi TV. Definitivisht do të jetë një lojë kogja e gjatë, kjo për faktin se kjo është vetëm epizoda e parë, ndarja e parë e shpërblimit të Nimi TV, e cila vjen një Dacia Sandero, një super vetur për gjithë abonente pakës më të madhe ose platformës më të madhe të IPTV-s të gjithë shqiptarëve, Nimi TV. E këtu që ka pëshini, jenë gjithë abonuesit e Nimi TV, si jenë shumë. Unë nëse kom besu që jenë që ka shumë, po definitivisht jenë shumë, jenë me mija, me qindra. Mia. Faleminderit edhe komisionit ton, po fillojmë edhe me Ylzën. Ylza, e cila vjen prej Nimi TV, faleminderit shumë. Faleminderit shumë, Ilat. Zotri Kaçaniku që gjithmonë është i gatshëm zemrën, shumë i mirë je. Faleminderit. Edhe, kur kemi zotri Gashin këtu, prej Nimi TV, faleminderit shumë. Faleminderit edhe juve. Kjo është komisioni jonë i nderuar. Mos harroni që sot është edhe Bajram. Në fatë Bajrami, e kemi zgjedhë mu këtë ditë që ta ndërndajmë edhe këtë shpërblim. Kjo është vetëm njëra nga 5 vetura që do të shpëndahet në VM, gjdo muaj nga një Sandero, ndërsa në fund vitit një banes. Banes për banes ju të regojmë kur vjen ka fundi vitit, ka 10 ore, kemi me të regu se kur ndahet ajo banes. Po, para se me shku tek ndarja shpërblimit, du të me përmenë edhe diçka që regullat e lojës ishin këtu, që gjithë këto letrat të cilat po i shohim këtu, janë abonues të pakës 6 apo 12 muaj në web faqen www.nimitv.com. Qka është dashur aty tjetër, është që të lihet edhe numri i sakt i telefonit, sepse du të më thirë na, një është me ditë kush është edhe fituesi, pastaj e-maili gjatë procesit të abonimit dhe riabonimit. Pas porosisë së pakës, përveç dhënave të abonimit, është dashur me pranu edhe një e-mail në adresën të ndër, do të thotë të abonuesit. Pastaj e kemi edhe një konfirmim që vjen për lojën shpërblyese me numrin e kuponave të fituar. Mos harroni që Nimi TV është super platformë. Kjo për faktin se në qëfse e meni Nimi TV, jeni në vetur, i keni fmit mrapa, edhe dojnë me po një 3.000 kanali, një 300 shqiptarë, një 50 sportive, jeni që një fmit mrapa, edhe në telefon. Jeni në zyre, dojnë me po milotin programin e mëngjezit, dojnë me po lajmet e klanit, ose diçka tjetër, ose kanalit tjera atëhere, keni mundësi me po edhe në laptop, në zyre. Ose në kompjuter ku e keni. Po në qëfseni, si tash në shpe për shambull, atëre keni mundësin me po edhe në Smart TV, pse jo. Po, du të me përmen që personat cilat cilët jenë futë në këtë loj, është doqër të kenë edhe pakon 6 mujore, pako prime, e kanë 3 kupona këtu. Pakon një veqare, me 6 mundësi, 6 kupona këtu. Pako në 6 mujore, pako DigiPrime, 5 mundësi, 5 kupona. Pako një vjeqare, pako DigiPrime, 10 mundësi, 10 kupona. Kështu që mundësia për me fitu është shumë e madhe. Këtu kena prej gjithka. Do të të spëdi, ma Evropë, Australi, Zeland, gjithka be ku ka shqiptarë, ju e dini që Nimi TV është e për hapën, po thuaj se gjithkon. Po, përdalim tek Ylza, i kam disa pytje për Ylzën, që me nga të regu. Ylza, që sa funksionën Nimi TV në diasporën tonë të ndërume, e që janë me miliona? Sakt, Milat. Atëhere, Nimi TV ofrën për diasporën shqiptare në Evropë shërbimet e soja të kanaleve televizive IPTV që nga viti 2012. Tash e 10 vite, pra jemi në tregun evropian. 10 vjetë, do me thonë evropian, po ashtu edhe në pjesë tjera të botës, po besoj, ja?
Po, të gjitha shtetet e Evropës përfshir edhe Australinë. Edhe Australinë, Zelanda nga, aty, ata janë kurime. Afër edhe Zelanda. Kurime, 10 vjet me nimi të dhe, që është kogja. Një dekad me lojsh për bluse. Kush janë partnerët e nimi të dhe, ose ata shokët e ngushtë e nimi të dhe? Atëherë, Nimi TV e gëzën ekskluzivitetin, distribuimin e kanaleve televizive të platformave më të mëdha shqiptare si Digital Pring dhe Art Motion. Pra këto janë partnerët tonë televiziv. Në tëtë mëni me pa Art Motion, e dini jo sa kanale i ka Art Motion, Digital Bim, pastaj edhe Tringi, kështu që kërejt e vë bashkë me një pako për 10 vjetë, Nimi TV, ku pëdoni ma mirë. Qka kishe mujt me cila është diferenca mes Nimi TV-s edhe platformave tjera? Po besoj që është kogja e madhe, a? Diferenca është kogja e madhe. Në rrasë i tregojna këto diferenca sonte atëherë gjithë se cilis shikues që përna shikon sonte në klan e nuk është abonenti Nimi TV-s, dhe të klikoj në web faqe nimitv.com edhe do të abonuhet në pako tona. Diferenca tona pse jemi më të mirë se konkurenca janë të shumë tasi që ceka, e para është diferenca në shmim. Operoj me një shmim të jetë të vëlletëshëm në pakot Prime dhe DigiPrime. E dyta është se me një pages në pakot tona, një familje shqiptare mundet me i shiku të kanale televizive në tri paisje në të njëjtën kohë. Ato që përmenda më herët, në shpe, në telefon, në zyre, ku dhe? Po, ashtë të. Diferenca e tret është se nuk ka nevoj njerëzit për shambull t'i blejnë dy IPTV të ndryshme për me i shiku platformat shqiptare, përshka këse Nimi TV i gëzën ekskluzivitetin e platformave Digital Tring dhe Art Motion, pra të janë tri në një vend. Ndërsa, diferenca e katërt është shërbimi 24/7, pra gëzojmë një qendër kujdesi për klientin e cila operon pa pages. Të gjithë klientët tonë, kur ka ndalesa teknike, munden me kontaktu pa pages në numrat e kontaktit të cilat gjenden në web faqen tonë, apo edhe klientët të cilët dëshirojnë të abonohen. Ose po ma mërmenja që keni shumë telefonatë. Nuk keni shumë probleme, s'ma me... Nuk kemi probleme, mirë po gjithmonë jemi në shërbim të klientit. Une deshta me bo një test para disa dit dhe edhe ma këtu në përgjigjen për një 5 sekunda. U dëni ma mirë. Sot e ka qani kura në përna shpjegon edhe pak këtë eksperiencën tone me këto lojë. Qka do të me bo në ashtash? Qka do të bëjmë? Do të bëjmë gjënë më të mirë të mundshmën që na ofronë momentumi. Do të gëzojmë një individ ose një familje që është audiencë, është publik, është spektator, është klient, është palë, pra është konsumus i programacionit nga oferta e Nimi TV-s, dhe si që tha dhe ti Milot, në një bajram, dy bajrame. Dhe më thonë, edhe një fest fetare, edhe një fest me shpërblim, kjo fesa fletë të fetara shumë rëndësi, sepse ne si shqiptarë në të gjitha fesat jemi bashkë, pra edhe ju keni bërë mirë që për këtë fesë në bëtë edhe në këtë mënyrë bashkë, dhe ku ka ma mirë nëse dikush do të ketë fatë një fatlumë, ose një fatlume, ose po endroj, një fatlume edhe një fatlume, ose një fatlumë, të kemë fatin të bëhem pronarë ose pronarë të këti automobili të bukur, në këtë atmosferë të bukur që mund të quemë nësë edhe spektakel, apo jo? Dhe ajo që të të bëjmë ne, keni filluar ju sinimi të bëni para si të themun. Shumë më pëlqeu që të gjithë kuporat i kishtë vendosur në pliko në zarfë, që nga përvoja ime e lojrave shpërblyse, i falenderoj të gjithë dhe ata para prakishtë dhe juve, që më besoni që të japë besim konsumatorve, ndodhë për herë të parë. Në më thonë, për herë të parë, në këtë historikon që e mbajnë mend unë dhe që e për cili unë, ndodhë që plikot, asë më falni, kuponat, të futen në zarfa, në pliko. E dyta që më pëlqeu se zarfat ishin, përthuaj se zarfat të blinduar, që nuk lejojnë mundësi që të shikohë në drite, i bëjmë eksperimentet, pra edhe një faktor sigurie më shumë, dhe faktori treti sigurisë, ndësha që do të duesht të ishte i pari, unë zakurisht i thrasë të gjithatarët e organizatës konsumatorit që të paracitën nëse dëshiron që të jenë të pranishëm live këtu bashkë me mu, por ishte reagimi unanim me heshtje, pra që ata ishen të mjaftuar që unë jam këtu, i falenderoj edhe ata për besimin
sepse ne vetëm me besim reciprok dhe me besim multidisciplinar, multiplex, na mund të zhvillojmë besimin edhe më tutje, të ashtrim besimin edhe më tutje, sepse në kohërat e kaluara, me ose pa arsye, kemi pas dyshime të shumta, por ja që tash po përmirësohemi, po korrigjohemi, jemi të mirë edhe po shkojmë nga ajo që të bëhemi më të mirë, të bëhemi shqiptar, siç kemi qenë gjithmonë shqiptar të besës. Milat. Shpre, në qëfë se dikush e ka bashku këtë troje tona, po përse që është një mitë dhe. Shumë bukur a tha, do më thonë, jo vetëm diaspora dhe mërgata është këtu dhe në këtë projekte në një mitë dhe, po ne jemi bashk edhe e gjithë shqiptaria etnike, troje tona etnike, të gjithat janë këtu, nuk kemi kufi, nuk kemi barjera, nuk kemi probleme të komunikimit dhe mos ta lavdrojmë imi të venë shumë se kam frikë që po mërë mësysh. Po. Bravo, bravo imi të venë. Me pak dhe dros, pak. Edhe kështu banë. A afrojmë të zorfët? Po, unë nuk e të rreqë, lotarinë. Jo, unë e të rreqë, po... Em një mu pak, më këshyra em korekt, e nurin se kena këso here. Për zdo lojnë dhime, për dru, për rahatimin e dru është heret. Në qëpë se slajmëruat, po tentojnë atë tri herë me thirë. Me një propozim, me një sugjerim, me një lutje. Regullat janë tri herë, por me që deri më tani, me gjithë këtë projekt, nimi është dëshmuar si shumë dërshlirë, shumë zemërbardhë. Tu a japim edhe një shansë plus. Shansë e... Mund kemi probleme teknike, probleme me veshë, ndosha jemi në diskotekë, ndosha jemi për bajram dikun. O, e vërtet. Tu hangër baklavën se me kopë telefonin, qysh? Po baklavë, po tortë, po tomë në rizë, po... O, e vërtet. Në Gjakove kemi kaj maqinin të spishtën. Edhe të katërtojmë, po e provojmë në Viber. Pse po e provojmë në Viber? Për shumë, një bashkadetari jo, një, i cili është mi kalu pushimin në Kosovë. E ka heqë atëfar kartelin e shtetit ku jetën, për më smilohë shefi atje që e dënë shumë. Edhe ka thonë... Në kujdesari. Po, edhe ka thonë, hajtë të shti kartelin e Kosovës, po Viberin e këmë të... Ky biberja do të me qeni ku që i bardi zi i përzire. I përzim. I përzim. I përzim. Do më biber të përzim. Biber të përzim. Viber do më. Po, qashtë, biber të përzim. Aja nisëm? Po, mi përzi fort. Kërë, prit. Mi përzi fort. Prit se e kum po herën e kalume, jyllë unazën e martesës. Me gjithse këto plikot janë mjaftushëm të mlaja, sa që nuk mund të paketohen në këto mjetë teknike. Hajde, pak tension, pak tension, regjia, pak tension. Lota, ke heku nazën. Ja, heka une, heka. I shalas në shojnë gratë që i poheqim nazën. Ja, një mujtë ditë më ka hup. A diku, bojt Malishevës. Pa kanë gjithë. Tash nuk ka nevojnë të këthejmë kokën, sepse... I përzina, shure. Vërtet, s'kanë të i dukë shmëri, janë plëtsisht të blinduara dhe janë plëtsisht të sigurta se nuk shifën. Në që më roqë të të bëjë. Pas të të nëzirëm plikën, shkoj me verifikujmë të zëtëri goshja atje, se është aktiv pakuja cilin e ka fituesi i mund shëmë. E, sa shëmë, ata ka marrë menje mërë që koshë kështë. Nuk jemi pa i këgja klienta. Kërë, na në Kljani kena që si vetura, Dacia. Edhe muj me thonë, me shtrejtimin e naftës edhe benzinit, kërë ma ekonomik nuk ka heqë. Milot, kemë jaftë për meja, po? Po. Ta në ju e tërheqë? Hajde, unë e për tërheqë. E bëjmë kështu? Apo, ne. Cili kameraman do të vindë e të tërheqëte? Jo, unë e për tërheqë, veç gëmë. Apo me mshelë sytë. Mshelë me sytë qështë, kamera, zoom, fokus. A me të rejtë? Të rejtë që? Në të qera një letër sa t'i poshtë. Po e këthejmë.
Si? 2. 2 ron. Shtënës ati. Hajde. Hajde. Shohim se për kene ke dorë në letë milot. Kush është fatlumja ose fatlumi? Yes, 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 më stanin. Se regjisori ruhi më do të mëse qëtë kamerës. Emrin e ka B, mbi emrin e ka me S. Bota sot. Ne. A te provojna? Po e provojmë. Qëre, unë e për më qefe që shtu numrat e fundit, po emnin, edhe emnin pja, pja... E? Qëre? A te heki gishtin, regjia për juve. Kjo është vetëm për regji, ta merr numrin e telefonit. A e keni? A e keni numrin? Okej, shkojmë ta verifikojmë a është abonent aktiv edhe ta thirrim telefon, këshyrim ka është. Mundet me qëllu fari bidhe, a. Mundet me qëllu në... Për shembull, një nek Gjakov, Prizren, Pej, unë të me qëllu Gjermani, dika, ku e dim na kua. Klienti është aktiv. Është aktiv, a? Po. Bravo, e qëfar Paku ko? E ka Paku Prime. Paku Prime, ma e mira, a? Jo, tjetëra. Gati, gati, gati ma e mira. Regjia, a e thirim? Hajde për thirim, edhe që na lidhen këtë titin tanim. Më sërë me... Që na bibipin, bip, bip. Hajde. Emri Anis me B, mbi emrin e ka me S. Spedi hyrjen e cili qytet është, po duhet me kohë ndikun e Evropë. Hajde të këshyrim, kata ka dole, regjia është duke provu, me thirë. A kjo që në lidhe me 0-0, më sarëni. Te provojnë anë janë në telefon, Në alëqënë e zonin kështu? Ajde, alëqënë e zonin kështu lidhjes. Pip, pip. Ej. Alo? Po? Përshëndetje? Përshëndetje. Besarti? Po, ta mund. Si e? Mi, fam ditë, si që i punt. Mirë, a pëdën me këmë pëfull? Me thonë drejten ju, me kesh për ju. Ju, a? Ku je për momentin? Për momentin në bank. Në bank? Në cilin shtet? Në Austri. Në Austri? Oho, që që keni motin? Kotin. Dhe se dhe vetë dhe afgabim. Motin që që keni për momentin? A motin? Ftoft. Ftoft. Falë që nuk u t'njof. Hajde epizonit mu ishe me aqëllu. Qështu në dhe? Prej zonit, apo më nësh me vrejt kush është? Pizon jo, ides ka. Ides ki. Më duke në fillim sigur në kush jemi, po jo, tash jo. Kush i jo ti jo. Unë e se diju se kom bjamnin, hasimja e kom bjamnin.
Hasimi. Oj. Jo, më ke fshjet gejsa, më falë, po jo. Ta ku mështela? Aj. Paku. A kinaj paku, ku e këshyrë ti televizionet e Kosovës, televizionet tjera? Nimi TV. Nimi TV. Po. Abonuzi i rregullt. Po, që një 6 vjetë, a 7, nuk e di as vetë sa këso. Që sa je atje në Austri, dhe sërt? Po, 10 vjetë më shtë gati. 10 vjetë, do me thonë bankë po pënën, mirë ko ke? Jo, më nuk punim bankë kështë më bankë, si jemi bankë kështë në bankë këtë më marë parë. Jo, se Niva që... Dishe ati A, kështë e jetu punu në bankë vëllohen? Jo, më shpar tja. Okej. Okay. A më falë, a je prej Nimi TV sa është si puna, se nuk po të kuptoj. Po, tashti, unë e pelu i lujën, se në lujën a për momentin. Ti e hi në lujë, me qindra e mija abonuës të pakës të Nimi TV, edhe lujës madhe shpërblysit të Nimi TV. Gjdo muj e ndojmë ka një veturë, e ti zëtë një nderuar je fitues i veturës Dacia Sandero. Besart? Po? E ki fitu një kjerë, Besart? Po, falemdir, nuk e di që shme thonë, nuk po di... Ashtë prank ka si ardo burë. Jo, nuk o prank, nuk është asë prank ka sajgore. Po, momentalisht, ishte desh në ashta me kurë në shpe, edhe me dhejës ka kloni, edhe me napojën a live. Është ndarja e shpërblimit të madhë të Nimi TV, gjdo muj dirin fund vitit këna me ndalë ka një vetur, edhe shpërblimit fundit është një banes. Po për banes për folim një, ti e fitusi Dacias Sandero, Ljoqka em. Ej, shumë fandit, nuk e dim, keni befasu, nuk përdi që ka më thonë. Falendit, po në vëndu këtë pak më thonë. Më sara që Nimi TV ju kontakton, për ndryshe Dacia, a ki vetur? Po, kam vetur. A ki prind familjarët këtu, apo e merë me veti atje në Austri? A do me ardhë më reknera një me një herë? Po mërë, veveq pak ma vunë dikur e kom planifiku, po tash më tash ka marrë pak ma herë. Kur e ki planifiku me ardhë? Në fund gushtit normal. Në fund gushtit? Okej, anë dhe edhe në fund gushtit, aja kjo s'ka ku me ikë, shtu që e jotja është, prej sët e tutje, është kjo vetur është veç për ty. Pua! Po vje mirë, edhe punina, që shjeti i këzumë punina dhe une, se... Shumë fëndit, nuk e di, shumë fëndit, nuk po di e që ka më thonë. Ski që me thonë, a provumë telefon me tjerë, nuk të bëj kësë dhije që të ke lidhja, po të therëm në Viber, kështu që faleminderit shumë që... Jo, onë jo fëndëri u jashtë mosën Nimi TV-në edhe... Nuk po di e që me fëndëru, burë pak më shumë, pak më mirë di që ka. Po s'ki nevojmë me na falenderu mas shumë ti, mënyra ma e mirë është me qenë abonenti i pakës të Nimi TV edhe në të ardhmen, që api shefatit nuk i dijet, e fiturë një vetur, kështu që urime ty edhe të presim fund gushtit me të adhuru. Shumë për ditë edhe që ta shpet di që hasimja, milot hasimja që i klanë Kosovës. Po qa jenë. Tashën kam... Qërëtë në gjona. Faleminderit shumë. Me që të në kjerë, në parkeng jëm me të këshyra, alo nuk jëmë të besu që të vërtejit. I cilë qytet jenë në Kosovë? I komunës të Podujivës, jëmë me një fshatit. A, në dhe? Komunës të Podujivës. Këtë fatmirësit dijon, dhe qëka e pas ke mundu këtë? Jo, veç në lap janë, në të sonë që jo, kështu të familjarë normal nuk e kam dhe që. Oke, s'ka lidhje. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Faleminderit edhe shije me në Prishtinë, ku kemi me ta dhuru këtë vetur shumë të mirë, ekonomike, nuk hargjatë shumë, e di që një 3.5 heqë ma shumë, shumë që kemi u kënaske. Oj, fantazikë.
fantazi që shumë rritë që tarë, sa e keni naftën benzinën atje, sa përshkën? Po, pak më herët e këshyra 2.10. 2.10, ali, këtu zbrit, 1.75, që është të diqka. E, okej, ma miru, vela e parë që i ka pak fantazi. Faleminderit, faleminderit shumë, faleminderit shumë, edhe ka një fjallë. Qa, qa, përshëndesim shumë. Qa, faleminderit, shumë faleminderit. Që te leone, Yllë, ti se shefic, ty po ta loqë ta, moje. Ka një fjallë për fund, dhe të ka qaniko, a e kryva punën? Edhe kryetari du të me pa. A, edhe kryetari. Numërën e telefonit s'pe tregojnë, ase quen këtë kushërit. Ales good, ales kla. Ales fine. Gjithë shka në regull. Me që, po ma e fjarën. Po. Fillimisht po të falenderoj për fjarën dhe do të vazhdoj me falenderime. Në loja shpërblyse, kjo loja shpërblyse, si shumica, janë të tila që nuk kërkohet pagesë shtesë. Do më prejës gje, qytetarët konsumator, abonentit i mundësot, i jipët një shansë, një mundësi për të fituar. Dhe lotaria e ka këtë mirë që fiton njëni, por me gjithate nëse jemi korak në vetë vetës, si qenjë konsumatori, atër i bje që të gjithë ne, konsumatorët e kemi fituar nga një gozhë, nga një bulon, nga një shrafë, si i thejmë ndryshe. Unë këtë loj e marë si shpërblim, si dhurat, si dënjim, si respekt në dejtë gjithë konsumatorëve, sepse, si që thash, ne nuk kemi paguar asgjë, ne e fituam një vetur, e fituam këtë spektakl, e fituam një shëqërim, dhe i bëm dy festa bashkë. Faleminderit Nimi, faleminderit edhe për ato tjerat që do të vinë, dhe që mos që marë mësysh, mashallah, urej që mos të haroni këtë shprehi, të vazhdoni edhe pas këtyre epizodave, 5 ose 6 sa do të jenë. Po, mas banesës, 2 banesa, thamë që. Ju faleminderit shumë. Faleminderit edhe ty. Faleminderit shumë. Që ka ndodh me këto plikot? Këto hynë lojnë edhe në lojnë tjetër, a? Të gjitha këto pliko dhe të hy në lojnë e shpërblyse në fund vetë për banesën. Për banesë. E cila dhe të dhurohet në dhjetor. Bravo. Një fjallë të miradije për fund. Jam shumë e knaqër që gjithë shka shkoj në regull edhe fitusi u lajmërun telefon. Edhe ku ka më mirë se një abonent lojal si që ke personi besarti, i cili është që 7 vite në fund të shpërblyet nga një kompani. Iftojmë të gjithë shiquesit të cilet e panë son të emisionin, të abonohen në Pakot Prime dhe Digi Prime dhe të bëhen pjesë e lojës shpërblyse. Si janë kushtet për abonim në Kosovë? A ka abonim në Kosovë? Në Kosovë jo, vetëm në Evropë. Pranimi operan në Evropë, për diasporën shqiptare. Nëse unë e dalë në Evropë dhe blej abonimin, po e zëmë si besarti në Austri, a mund të përdori këtu të kontrabandoj? Jo, në Kosovë nuk mundeni. Nalet. Sa keqë. Nalet, slup. Sa keqë, deshtë ata kontrabandoj një abonim. Jesë së mënësh, përbej së mënësh. Nuk mundesh. Shumë keqë. E këshu me të më njështë? Ja, me të njështë më të skoqëtë. Isë mënë, a? Ja, keqë. Faleminderit shumë. Faleminderit juve, që dora që nuk përlejoni shumë. I keni mbyllë të gjitha shtigjet e kontrabandimit. Dacia u shpëndo, kanë metë edhe sa, 4-5, edhe sa i kina? Edhe 4 tjera, a? Edhe 4 vetura. Edhe 4 vetura tjera, në fund, banesa, këtë këto pliko, cilat i kemi, shkojnë për banesë. Faleminderit shumë, shihemi mujnë tjetër. Ciao, ciao!